diskutim edhe profesor Malogun, pasuria ti nuk është një pasuri financiare, por është një pasuri shpirtërore, si ta quajmë, shpirtërore, ideologjike, si ta quajmë. Jo, ideologjike, jo, asesi, janë vlerat të cilat për mendimin tim në kohën të cilën po jetojmë, lvizja që personifikohet me Fethullah Gulenin është një ofertë e mirë në këtë tryzën suedeze globale, ku sistemi i vlerave që ai predikon janë, apo identifikohen me të mas mirë, janë vlerat që kanë të bëjnë me humanizmin, me filantropizmin, me tolerancën, me harmoninë. Është në një farë mënyrë një antitez e një autori amerikan, Samuel Hart, Huntington, që e ka një tekst për leshja të qytetërimeve, ai pastronjës e komunizmit, në vitet 90-ta, kur ra muri Berlinit 89-ën, faktikisht e shkruan këtë tekst dhe thot, rënja e murit Berlinit në fakt shënoi fundin e një ideologjie, një sistemi, një vlere, sistem vleror që ka të bëjë me komunizmin edhe paraqitje betejat e ardhshme. Thot ndër do të ndodhin jo shkaku i ideologjisë, por shkaku i vlerave kulturore. Që natyrisht në korpusin e vlerave, se nocioni kultura është më e gjerë se sa koncepti ideologji, pastaj botëkuptime tjera. Pra, përkundër kësaj teze, që ishte bestseller libri i tij, se beteja e ardhshme do të jenë beteja dhe konfrontime kryesisht qytetërimore apo civilizuese, thot beteja e ardhshme, ky është antipod, thot ne nuk duhet të lejojmë të ndodhë kjo, por në vend të këtyre vlera duhet të ofrojmë vlera të cilat janë sublime, janë harmonia, toleranca midis grupeve, religioneve, qytetërimeve, shteteve, kombeve kështu me radhë. Pra është një ofertë, një sistem i ri vleror, të cilën unë konsideroj se e kam studiuar një 3 vite dhe jam duke përgatitur 2 tekste për këtë koncept. Është vlerë e cila është përputhet me trendet aktuale postmoderniste, ku postmodernizmi, për dallim prej modernizmit, e lejon, dhe më thonë, nga pozicioni civil, të ofrësh oferta, të ofrësh faktikisht një etik të re, cila në përmendimin tim sistemit kapitalist, i mungon, sistemi kapitalist në sferën morale, sidomos është në krizë të thellë, mos flasë edhe për këtë ekonomike, oferta që i bën, po e përfundoj, oferta që i bën Gulenit është ofertë edhe etik, e cila ka të bëj me profesor altruizmin edhe me, dhe me thonë, solidaritetin mes... Profesor, to. Juve e keni takuar personalisht, nga ju të dy, juve e keni takuar personalisht. Po e kam taku. Kemi një foto profesor Malogut me Fethullah Gulenin, mund i regjia i lutem edhe ajo është, foto... Për herë të partë të ju, po është kjo foto këtu, në çvit është bërë kjo? Në vitin 2019. 2019. A jeton të në Pensilvani? Po, në Pensilvani, unë e kam vizitu. Për shkërkuar vazhdimisht të ekstradohet nga Turqia, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë ekstraduar, sepse ajo që njihet si Feto, që e konsiderojnë autoritetet turke, pra Fethullah Terrorist Organization, nuk njihet si një organizatë terroriste as nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as nga Britania e Madhe, as nga Bashkimi Evropian. Tani, një gjë shumë personale, si ishte personazhi? Se ju e keni takuar, ju e keni njohur. Unë kam filluar. Në të qoftë se Genti, më fal, një nga librat sepse ka bërë doktoraturën për zotrin, ju e keni takuar personalisht. Kam takuar dhe kam shkuar me do rezerva për shkak se njeriu i cili në vitin 2015 të shpall mesin e 100 personalitete më të shura që ka ushtron dikë më shumë tim bot, për mua ishte një privilegj, por edhe ishte një korrështje, çfarë njeri është ky, çfarë jetë çon. Unë kisha përgatitur pyetjet paraprake për këtë lvizjen e Izmitit edhe për sistemin edhe konceptin që bënte si ofertë përmes libra që u përkthyen në gjuhën shqipe tek ne, besoj që edhe tek ju. Edhe ajo që ishte më mbreslënëse ishte modestia, thjeshtësia, ai njeriu të mendoni që jeton një jetë mondeni, një jetë sultanit, të them kështu kushtimisht, kam pa edhe nuk arroj, për shembull, një krevat thjesht me 3 metra, një
Ruaj kishte një mbrojtje të veçantë? Jo, nuk kishte mbrojtje aty, ishte brenda atij kampit, edhe nuk kishte mbrojtje, se këto mediat i kanë hiperbolizuar, ishte i thjesht mikpritës, shumë dashamirës. Në zgju komunikuat ju me të turqisht? Unë, turqisht, se nuk kuptoj turqisht, e kisha përkthyesin, edhe pyetjet që i bëra për liber, që do të dalin, i bëra në përvizion për shumë tema u shtjellon aty. Edhe më lan bresa thjeshtësia, edhe mendova se ishte në 2019, më dhan 3 vite pasi që u shpall edhe zyrtarisht terrorist. A është mundën ky njeri me qenë terrorist? Ma jep pak të lutem faqen e The Times-it. The Times është një e përditshme britanike ditës sot me datës 25. Ma jepni pak vetëm një moment ta shohim The Times-in. Okej, fute pak full screen, ju lutem regjia. Full screen. Presim pak qaste, ja pra, kjo është pjesa e sipër me të nërëve të lëshikurës, është një shkrim i sotëm i The Times. Po ta lexosh atë shkrim, atje thotë që ishte personi i cili së bashku me presidentin Erdogan morën për sipër modernizimin e Turqisë. Tani, ju bëj një pyetje, për para se t'ju vazhdoj me juve pyetje, të them vetëm diçka Lorenz Vangjeli të të përnishëm. Lorenz Vangjeli jam habitur ku kam përgatitur. Falenderit regjia për mbulimin. Kemi studio, jam habitur ku kam parë se si jo më larkë se sa në 2011 në Shqipëri organizoi simpozium shkencor ndërkombëtar i financuar nga Ministria e Kulturës ku merrnin fjalë profesorë të nderuar si Arben Malaj, Zydi Dervishi, rektori i Universitetit Tiranës Dhori Kule, profesorë të tjerë të nderuar të cilët flisnin dhe hiqnin një paralele, një krahasim midis islamit modern dhe tolerant shqiptar dhe figurës së Fethullah Gülen. Po e them këtë parantezë se do vidhet aty në një moment caktuar. Si shpjegohet që në Shqipëri u bë gjatë këtyre viteve një lloj turpi, një lloj sikleti, një lloj po doni ju dhe frike që ta pranoje që ishte gülenist. Pse ndodhi kjo? Pra, vim nga aktivitetet të financuara nga qeveria shqiptare, në një moment kur të gjeje një gülenist që ta merre dhe të fliste ishte pak e vështirë. Jo, nuk mund të them turpi, por siç e dim, Shqipëria është një vend i cili ka marrëdhënie të ngushta me Turqinë. Kemi thënë edhe në emisionin e kaluar janë marrëdhënie që janë historike, por që kanë vazhduar edhe gjatë kohës pas shpalljes së pavarësisë. Kemi patur vetëm një moment gjatë kohës së shpalljes së mbretërisë së Zogut, pati një ftoje të marrëdhënie për arsye se Turqia ishte kaluar nga një sultanat otoman, pra mbretëri në Republikë dhe pastaj u rregulluan marrëdhëniet. Për të vazhduar në kohën e komunizmit dhe në kohën e demokracisë pas rënies së regjimit. To marrëdhënie dy palëshe kanë qenë fokusuar kryesisht në tregti. Unë po dëgjoja lajmet ditën e kaluar që kemi një 100% të rritjes së investimeve turke në Shqipëri. Dhe këto investime padyshim që janë të lidhura me qeverinë e Turqisë dhe me marrëdhëniet dypalëshe midis dy vendeve. Duke qenë se siç e dim në çdo vizitë të zyrtarëve më të lartë turq, duke filluar nga presidenti Erdogan dhe nga zyrtarë të tjerë ministra, prej vitit 2016, pra pas grushtit të shtetit të dështuar në Turqi, ka pas një presion në rritje në lidhje me çdo investim të bërë apo çdo pjesë e lvizjes e cila ka patur hapësira investimesh prej vitesh në Shqipëri, kryesisht në fushën e arsimit. Si erdhi lvizja në Shqipëri? Lvizja në Shqipëri me hapjen e shkollave në vitet 93, ku shkolla e parë, kolegji Mehmet Akif, u hap pikërisht nga presidenti Turgut Özal, nga presidenti i Turqisë, i cili mori pjesë zyrtarisht në hapjen e themeleve, apo në themelimin e kolegjit parë privat në Shqipëri dhe vazhdoi pastaj me hapjen e shkollave të tjera. Që ky personazh që ishte një personazh që The Times, pra që të mos ta them unë po, apo ju, por kur ja lëm një reviste ose një gazete prestigjioze, thotë mori përsipër të modernizonte Turqinë së bashku me presidentin Erdogan, i cili në vitet 2011 ishte kryetari i bashkisë së Stambollit. Dhe kemi në ato pamjet mbulim kemi dhe takime me sinjitet, pavarësisht se ju ma më huatër në kaluar në emision, që ata të kenë qenë në njerë miqë. Kanë qenë të njohër, por jo miqë.
Si erdhi dhe si ndodhi kjo? Në 2011, Erdogan i ka në pushtet në vitin 2002, pra 22 vitesh.